Hedhja disa flaka danve, duke se në këto momente po hidhen fishek zjarë, të pak të në kështu duket nga zhurma. Janë 1500 forcat policore që janë të shtrirë në gjitha institucionet, pra nga do të kaloj ky marshim protest, nga do të kalojnë protestuesit. Po ashtu ka patur masat shtuara, si kurse e tha dhe kolegja Doriana Bezat, masat shtuara nga policia rrugore. Është Zoti Basha, i cili po afrohet, i shoqëruar nga shumë protestues. Shohim nga pamjet kryetarin e Partisë Demokratike, pra i cili po afrohet, i shoqëruar nga sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike, zoti Gazmend Bardhi, i cili vetëm pak më parë, para se të niste protesta, dha një deklaratë për mediat. Ai u shpreh se ka qenë dhe do të mbetet Parti e Paqes, Partia Demokratike, e cila do integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Nuk do të ketë akte dhune, ka thënë zoti Bardhi në këtë deklaratë për mediat. Sot do të protestojmë në mënyrë paqësore. Kjo u konfirmua po ashtu edhe nga Betrit Vasili në një deklaratë, në një dalje për mediat nga Lëvizja Socialiste për Integrim, ndërkohë që kujtojmë kryemadhi Kryetaria e LSI-s mungon në këtë protest pasi ndodhet në një vizitë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Qeveria dhe kryeministri i legjitim të dalë nga votat e plera me ndihmën e krimit organizuar, ju përgjigj thirrjes tonë me dhunë barbare, me provokime, me rrahje, me gaz lëndësjelles, me gaz hembues, qindra mijëra protestues paqësor, qindra mijëra bashkëqytetarë të Tiranës e ndjen përgjigjen e vetme, zgjidhjen e vetme që ka ofruar Edirama për problemet të mëdha që i ka shkaktuar, për plagët që i ka hapur këtij vendi, familjeve shqiptare, qindra mijëra shqiptarëve dhe qindra mijëra tjerëve që i përzuri në kurbet. Përgjigja e vetme e Edi Ramës dhe bandës ti kriminale ishte dhuna. Me dhuni mori shqeljet nuk i vitoj. Ky është i parlament i legjitim, qeveri i legjitime, kryeminister i legjitim. Tash 2 vjet, prokuroria ka vetëm një mision, të ndalë hetimin e dosjeve kriminale ku janë kapur Edi Rama,
dhe kuponë e lindjes në pashpunim e kuponë e mafjes për të vjedhur vëtë shtrejtën vlerë, vëtë shtrejtën investim që ka çdo shqiptar, votën, mundësin, lirin për diktuar me votë, për qedhën me votë, atë cilë nuk ka një qenje, nuk ka punësim, nuk ka shëndetësi, nuk ka arsim, dhe me të vërtet nuk i kemi asë një për tyre, sepse dirama i vjetë të gjitha këto, dhe nuk jem të gari askun, përveç se para krimit organizuar, me cilët vodin sqenjet, dhe oligarve, me cilët vjetë Shqiprin, plen voda, dhe grabit pronat dhe pasurit e shqiptarve. Vun, na e punojnë zvetë nërguar me padret nga administrata publike. Vun, na e atyre që mbajnë administrat publike e tajtojnë si sklevër na e pushtetit. Vun, na e si bërmarjes me taksatata dhe bandat e taksitarve që si dhe si terrorist i detyrojnë bëllin bizneset ju e që pukën nga goja. Vun, lejt pa punve, vun, dhe fmive dhe voglushve, që fmini në shtëpit e tyre, te i plegu lumi, vun dhe voglushve të unazës, vun dhe prindeve tyre, vuna, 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 është e vendja sidhje që ofron e dirama, ne jemi sot në këtë mashin proteste, për të dhe qërë dhe prerë, ne refuzojnë, qiqemi me bashkimin e shpirtëve tanë, me besimin tonë, me vlerat idealet e Europës, me fuqinë e bashkimit, me fuqinë e pjesëmarrjes, me fuqinë e vendosmërisë, me fuqinë e shpresës që ka lindur, e nuk e shruam do, as shiu i bekuar i Perëndisë, e as for pak, zuna, përmare, e i dinamas. Që nuk e di, se këtu kemi ardhur si rezultat i dhunës shtetërore. Nuk ka shqiptar që nuk e di, se dhunës shtetërore është produkt i dhunës gjedhore, dhe se dhunës gjedhore është vetëm një mënyrë e dinamës për të marrë e për të mbajtur pushtetin. Ne nuk jemi këtu për pushtet, ne nuk jemi këtu për karrike, ne nuk jemi këtu për mandate, ato i doshën, sepse jemi e do t'jemi në kravën e qytetarëve të PD-i, kundër dhunës, kundër krimit, kundër qeverisë për njësë me krimin. Ne jemi të PD-i për të shliruar Shqipërinë nga krimi. Ne jemi të PD-i për të shliruar Shqipërinë nga korrupsioni. Ne jemi të PD-i për zgjedhje të lira e të ndeshme, për ndarje dhe kontrol e pushteteve. Ne jemi të PD-i për kushtetut, për liqë, për shtetin e së drejtës. Ne jemi të PD-i për dignitetin dhe lirinë e së shqiptari, që kur më mos ketë asnjë qeveri, asnjë qeveritar, mundësin t'i dhuroj, t'i gjobis, t'i vjedh, ti përdunoj, pastaj ti përqesh e ti sëndazoj, dhe ka vetë një rrugë si do të mbaroj kjo betej, që ti apin fund dhunës e dinamës për njësht me krimin, të krimit e për njësht me dinamën, të kuponës korruptuar policis, që nuk shpëton ligjin, që këtën njës të përveshën dhe mbron kriminelet, ne duhe dhe të lafitojnë betejen, për zgjedhjet e lira, për parlament legjitim, për qeveri, për qytetarëve, për qytetarët, nga qytetarët, Ramaik! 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 Naj, rruga jonë dhe të Europës mbetet e blokuar. Mbetet e blokuar, sepse në Europë nuk shkohet me zgjedhje tjetra, nuk shkohet me fantashmërshmëri, nuk shkohet me drejtësi të kapur që mbron kriminelet,
mbra politikanët e korruptuar dhe mbyll syt para krimit tyre. Ka si çdo familje shqiptare, ka si mobilushe tanë. Ju i dini gjitha fare mirë. Ju i ringritur që asnjë më parë. Shikojë një të protest, shikojë një sa madhështores. I dini syt, këti qeshi të mbushur, e të mbushur. Shikon njëri tjetrin në sy, jepini dorë njëri tjetrit, t'i japim dorë njëri tjetrit, dhe pesën se ka vetëm një rrugë, do të bëjmë Shqipërinë si gjithë Evropa! Edi Rama dhe klika e ti kriminale, nuk tem do të maskën. Europa dhe bota e di dhe do të di fare mirë, se ne këtu më të zesh dhe qindra mira shqiptar. A ne banë vendit, jemi garancia e vetme, që lufton për vlerat Europës, lufton për vlerat e perëndimit. E sotnja është një marshim proteste, një marshim proteste kundër qeverisë për njështë të krimin. Ramaik! Kundër zgjedhjeve Franco, kundër zgjedhjeve të rëtë diktua në krimin, nuk do të ketë në zgjedhje Franco në Shqipëri. Shqipëria do të shkriohet nga zgjedhje Franco. Ne do të bashkojmi, ne do të japim mundësinë, çdo vllaj dhe motre, socialist dhe demokrat, të vendosë me votën e tij dhe të saj, pa frikën e krimit, pa frikën e oligarkëve, pa frikën e bandës kriminale pushtet, zgjedhje të lira dhe të ndeshme, qeveri tranzitore, pa përdhunuesin serial të zgjedhjeve shqiptare, me një kryeministër tranzitor, për që nëruar zgjedhjet, për që nëruar qeverisë nga krimi, Ramaj! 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 E sotja, nisime të tjera dhunime, masivisht, pam ditë me uniformë urdhëruan efektivët, të shoqëronin qindra protestues, në Fier, në Shkodër, në Lezhë, në Durrës, këtu në Tiranë dhe anë mbarë Shqipërisë. Policia e dhunuar nga krimi nuk bën detyrat e saj. Krimi qeverisë, policia e dhunuar nga krimi, heshtë dhe një tufë banditësh me kriminel. Kriminel me uniformë dhunoi qytetarët, por nuk në ato lëndot në dalin. Ja ku jemi, gati për marshimin më historik të protestës, a jeni gati apo jo? Edhe ju atë në fundë apo jo? Do të në ndishti, do të kemi gjithë bashkë të këtë marshim, bëhuni gati të nisi marshimin ton të shpresës, marshimin ton të liris, marshimin ton të demokracis, marshimin ton kundër dhunës qeveritare, kundër krimit dhe pushtet dhe pushtetit për njështë me krimit. A jeni gati apo jo? Jemi gjithë bashkë apo jo? Të gjithë vendosur apo jo? Dy institucione që ju takojnë qytetarëve janë sot pjesë e marshimit tonë. Qeveria e cila është e kapur nga krimi, ja ku jemi përballë, cili është mesazhi juaj, ta dëgjoj Shqipëria, ta dëgjoj Balta. Të gjithë bashkë vëllezër e motra, opozita e bashkuar, të gjithë aleatët e partisë demokratike, të gjithë partitë opozitare dhe në kramë tonë, artistët e teatrit kombëtar, pedagogët e universitetëve, elita e mendjes dhe shpirtit, drita e syve tanë, rinia shqiptare, studentët shqiptarë bashkuar, përësisin e Europian, njerëzit e larguar me patrejt nga administrata,
dhe për familje shumë të tjerë, akoma në administratë, që sot kam fyer frikën dhe janë pashpëre në këtë marsh proteste. Mirë se vini dhe zë motra, frika po vdes, shpresa po gjallë, Ramajik! Si përmarje të papun, profesionist, intelektual, pensionist, të gjithë bashkë në një betej, krah për krah me njëri tjetrin, për qëtëruar Shqipëri nga qeveria krimit. Itinerari këtij marshimi proteste nis tani. Jemi sot këtë moment paraforesë të kryeministrit për një shpjegimin, kryeministrit ilegjitim që i ka ditët dhe orët e numëruara, dhe do të vizim së bashku në 5 pika që simbolizojnë institucionet që ju ka vjedhur krimi shqiptarëve. Të gjithë bashkë, së pari, drejt një institucioni që nuk garanton më ligjë dhe drejtësi, por vetëm krim, vetëm shtypje dhe barbari. Marshimi i parë do të ishte në drejtim të urës së madhe të lanës, do të thetë djathtas drejt drejtorisë së përgjithshme të policisë me mesazhin se ne duam e do të kemi një polici të ligjit dhe jo një polici të krimit. Ramajik! Pas kësaj do të vazhdojmë drejt vendit që duhet jetë e do të jetë tempu i demokracisë. Por sot është kole e krimit, drejt kuvendit, me mesajin tonë të qartë e të prejerë, se nuk e njojmë kuvendit e krimit, zgjedhje e parakoshme të njëra... Ramajik! Dhe më pas, drejt ministrisë e prejshme, ku sundon sot një njeri që nuk e lidha asgjë me kushtetutë e ligjë, dhe asë me vlerat minimale të qenjes njërzore, por vetëm servilizmi verbër, vetëm shërbimi pakushtë ndaj patronin që ka emëruar, për ta turur me dhullë dhe tërbim ndaj qytetarve, drejt ministrisë brendshme. Dhe së fundi, aty ku mbahen me të padrejt vlezët e motrat tona, në drejtorin e policisë të Tiranës, jemi dakord me këtë marshim. Jemi të akord të bëjom, të gjithë bashkë të bëjom. Para se të njësemi për stacionin tonë parkë marshimit protestës, leti apim dhe një e shqiptarve, kumëtin e shpresës, kumëtin e besimit, misionin tonë i norë, fitonën e betes tonë, të bëjmë Shqipëri si gjithë Europa. Shqipëri si gjithë Europa. Ma forë. Si gjithë Europa! Ramajik! Nisi marshimin tonë! Pasi mbajti fjalën para protestuesve, kryetari i Partisë Demokratike Zoti Basha, duke i treguar dhe itinerarin dhe duke i pyetur nëse jeni dakord, të gjithë ishin dakord, pra kanë nisur kështu marshim protest.